për plazh, pasi ëndra e kujdo në këtë nxehtësi të diele qershori është deti. Dursi dhe Vlora janë mikpritësit e qindra qytetarëve vendase të ardhur nga rrethe të ndryshme të vendit, që kanë zbarkuar këtë fundjavë buzë detit. Uji i pastër, rëra përvluese si dhe dielli i nxehtë në këtë fillim vere, bëjnë që mjaft pushues të dynde në plazhin e Dursit, për të përjetuar një apo disa ditë të këndshme larg zhurmave dhe smogut të metropolit dhe rrugëve të qyteteve. Shumë mirë duket. Pastër është, këndshëm është. Është bërë dezinfektim i rrës. Sistemi i plazhit shumë bukur. Ne vim familjarisht mundjavë, të kënaqur jemi. Ma mirë si vjet. Vende publike janë shumë të vogla në krahasim me vjet. Shqipëri ka përshtypjen që duhet kishim menduar çik më shumë për këtë. Ai unë vi nga Italia se jetoj më atje. Megjithë goca ime kësaj i pëlqen shumë vi këtu. Via Brigdetare e plazhit të Dursit prej shumë vitesh po shihet si një vend i favorshëm pushimi edhe nga qytetarët e Kosovës dhe shqiptarët e Maqedonisë, duke e kthyer atë në epiqendrën e turizmit detar. Kjo fal natyrës së mrekullueshme, po edhe investimeve të kryera kryesisht nga sektori privat, si dhe ndërhyrjet nga shteti, edhe pse të pakta në infrastrukturë. Por kushdo që kërkon pak më shumë mister, mund ta gjejë atë në plazhin e mrekullueshëm të Vlorës. Këtë plazh, ata pushues që e kanë zgjedhur një herë, nuk munden më ta braktisin. Qytetarët që pushojnë në ndjellin e nxehtë diku të Adriatikut e diku Jonik, duken të kënaqur me peizazhin që u ofron vetë mama natyrë, që në këtë pjesë të Shqipërisë duket se ka dhuruar me bollëk. Për te infrastrukturës dhe kushteve të krijuara për pushuesit nga zyrtarët vendor, edhe vetë pushuesit tregojnë kujdesin e tyre, duke mos hedhur mbeturina vende pa vend, si për të ruajtur mrekullinë e natyrës dhe për të respektuar e jeshuar pushimin.